Tubimi kombëtar i ekstremit të djathtë të Francës, Marine Le Pen dhe Jordan Bardella nuk arriti të fitojë shumicën në zgjedhjet parlamentare të mbajtura një ditë më parë. Rezultatet zyrtare në Francë tregojnë një fitore për Aleancën e Krahut të Majt, Fronti i Ri Popullor. Koalicioni i qendrës i presidentit Emmanuel Macron rendit në vendin e dytë, duke lënë pas tubimin kombëtar të Marine Le Pen dhe Bardella. Këtë të hënë pritet të nisin negociatat për formimin e qeverisë së re, teksa vendi po përballet me një parlament problematik pas rritjes së papritur të bllokut të Krahut të Majt në zgjedhjet e së dielës që bllokoi përpjekjen e ekstremit të djathtë që të vinte në pushtet. Në zgjedhjet e 7 korrikut asnjë grup nuk ka fituar e vetme shumicën dhe ekziston mundësia që Fronti i Ri Popullor i Krahut të Majt të formojë një qeveri të pakicës apo të synojë ndërtimin e një koalicioni më të gjerë. Macron përfundoi me një parlament jashtëzakonisht të fragmentuar që pritet të dobësojë rolin e Francës në Bashkimin Evropian dhe më gjerë dhe do ta bëjë të vështirë për çdo që do shtyjë përpara agjendat e brendshme. Fronti i Ri Popullor i Krahut të Majt fitoi 182 vende, Aleanca Centriste e Macron 168 dhe Tubimi Kombëtar i Marine Le Pen dhe Bardella 143 vende. Emmanuel Macron duhet që zyrtarisht sot të ftojë Frontin e Ri Popullor që të nominojë një person për kryeministër, theksojnë mediat në Paris. Kryeministri Gabriel Attal tha se do të dorëzoj dorëheqjen, por është e paqartë nëse dorëheqja do të pranohet më njëherë nga presidenti, duke pasur parasysh detyrën për formimin e një qeverie. Attal tha se ai është i gatshëm që të qëndrojë si kryeministër në detyrë. Partitë e Frontit të Ri Popullor, ku bëjnë pjesë Partia Komuniste Franceze, Franca e panënshtruar nga Krahu i Majt, të Gjelbrit dhe Partia Socialiste, u takuan gjatë natës për bisedimet e para se si të veprojnë pas zgjedhjeve. Udhëheqësi i Franca e panënshtruar Jean-Luc Mélenchon tha se kryeministri i ri duhet të jetë nga Fronti i Ri Popullor, megjithatë ky blok nuk ka lider dhe partitë që janë pjesë e këtij fronti janë thellësisht të ndara lidhur me atë se kush duhet të jetë kandidat për kryeministër. Rezultatet e partisë së Le Pen dhe Bardella ishin shumë larg nga sondazhet e mëhershme që parashikonin një fitore të tubimit kombëtar. Aleanca e Majt dhe ajo centriste bashkëpunuan pas raundit të parë të zgjedhjeve, duke tërhequr kandidatët kur kishte gara në mes të tre kandidatëve në mënyrë që të bashkonin forcat kundër tubimit kombëtar. Le Pen, e cila me gjasë do të jetë kandidatja e partisë së saj për zgjedhjet presidenciale të vitit 2027, tha pas zgjedhjeve se tubimi kombëtar ka shënuar fitore në krahasim me zgjedhjet paraprake. Fitoria jon thjesht është zhvënuar, deklaroi ajo.